Atëherë, këtu jemi, fillojmë. Këtu kemi aktualitetin. Kukësi, Dibra, të lëna ta më në. Rregull. Tani këtu jemi 74. Apo jo? Ë? Këtu jemi 74. 74 nuk lëviz. Domethënë dysheme. Jo, dysheme, kjo nuk lëviz. Këto nuk lëvizin më, janë të palëvizshme. Tani këtu do kemi minimumin. Minimumin. Do vesh dy domethënë. Minimum maksimum. Kjo është 74, po pra siç e vëra edhe atje. Kjo është aktualja. Do jemi dy. Tani këtu kemi minimumin maksimumin. Tani minimumi është një në Dibër plus një në Shkodër plus një në Fier plus dhe një minut mo, një në Fier plus dhe një në Elbasan plus. Ky është minimumi 78. Nën 78 nuk bie Partia Socialiste. Fitore, fitore. Memorandum 2. Tani, këtu jemi tek minimumi. Tashi 78 është minimumi. Merr dhe një Tirana. Tani kalojmë tek çfarë do marrim plus kësaj. Domthon, Merr një çfarë Tirana. janë të një minutë o tani. Çfarë janë të mundshme plus kësaj? Është një në Kukës. Është e mundshme. Domethënë, kjo është 100%, ja. Okej, bukur. Këtu jemi me 50%. Dakor? 50%. Një në Kukës. Kemi Flamur Noka që një do mirret një në Shkodër. Një minutë më një. Kemi një në Shkodër. Po. Një na ka ikë nga Korça ka. Kemi një tjetër në Dibër të mundshëm. Po. Kemi një në Lezhë. Kemi një në Durrës. Kemi dy në Tiranë. Kemi edhe një tjetër në Elbasan. Në Korçë nuk lëvizim. Rim të gjashta. Ka ikur. Kemi edhe një tjetër në Fier. Kemi edhe një në Vlorë. Këto janë të mundshme me 50%. Ai bërës mund jetë Atëherë, 78, edhe një 79, edhe një 80, edhe një 81, edhe një 82, edhe një 83, edhe dy 84, edhe një 85, edhe një 86. 86. Pse më ngatron? Jo, jo, nga të 80. Një minutë tash, një minutë. Edhe një herë. Po e ka vënë njëra Një minutë. 78, edhe 2 80, edhe 2 82, edhe 2 84, edhe 1 85, edhe 3 88. Kursin e nxorre pa pjesë. Kjo është në këtë do lëvizi, midis kësaj dhe kësaj. Në këndvështrimin tim nuk do jetë as kjo, as kjo, do jetë diçka këtu midis. Se diku do marrim, diku do lëm. Diku midis do jetë. Okej? Midis 78 dhe 88 lëviz Partia Socialiste këtë herë. Dakor?